ambasador. Ai ishte një nga takimet që ne kemi pasur si format shumë kohë më parë së bashku me Kuwait, pra me ambasadorët e vendeve kryesore. Objekti i takimit ishin të gjitha ato reforma të cilat ne kemi filluar dhe ju kemi ndjekur në parlament, reforma territoriale, reforma zgjedhore dhe çështje të tjera. Ky ishte një takim i parë për të sqaruar, për të shkëmbyer vizione, është takimi i parë i cili do të vazhdojë dhe me takimet e tjera. Qoftë këtë format, qoftë edhe në format të tjera. A besoj që kjo është një rutinë, besoj që do të ta instalojmë edhe një herë, sepse për këto reforma të cilat janë të rëndësishme për integrimin evropian, edhe për mëra të cilat ata ndrojnë, besoj që është një detyrim moral politik i joni për ta përfituar. Zeribe, ditën e sotme keni depozituar draftin sa i përket reformës territoriale. A pati ndonjë komunikim nga ana e ndërkombëtarëve se çfarë kërkesë kanë ato në lidhje me këtë reformë dhe me qëndrimin që ka majoranca socialiste se duhet nuk e ka ndryshuar? Jori, ne kemi pasur detyrimin tonë, nëse mbani mend të afat të fillesar ka qenë deri në 30 shtator, dhe ne kemi përfunduar në fakt të gjithë atë se çfarë do të ishte oferta jon, pra ndryshimi i reformës territoriale që besojmë ne është nevoja dhe interesi i qytetarëve shqiptar pas kaq viteve të implementimit të reformës territoriale nga 2014-a e këndej me këto defekte të pranuara tashmë nga vetë qeveria, të pranuara nga kontrolli i lartë i shtetit. Kjo ishte ajo se çfarë ne bëmë në përfundim të këtij afati e depozituam siç edhe rregulla parlamentare e kërkojnë. Për sa i përket konsultimit, ne kemi pasur konsultim të herë pashesh me të gjithë përfaqësuesit ndërkombëtar të interesuar, një prej cilëve mund të them është ambasadës e Tiranës. Kështu që kjo ka pasur një vështirësi. E kanë bërë atë draftin tuaj? Atë ne kemi bërë atë se çfarë është detyrimi ynë. Ju e dini që tashmë ka edhe një afat. Ka një afat deri në 21 tetor. Njëra nga synimet ishte pikërisht edhe kjo për të bërë të qartë. Sigurisht tash nuk do të vizhoj me do të vazhdoj me procedurat. Si a mund t'i cilësojmë ambasadorët si ndërmjetësues për të garantuar këto ndryshimet në reformën territoriale? Ajo se çfarë unë besoj është që e drejtë për ta bërë për këdo është partnerët ndërkombëtar për reforma të rëndësishme, siç ka ndodhur në të shkuarën, edhe kësaj radhe, është e udhës që të ketë hapësirën e tyre për të njohur dhe për të marrë vlerësimet e tyre. Pas pak orës do të jetë takimi me presidentin Begaj, është diskutuar mbi zgjidhjet. Kur të vejë ora, atje do t'ju them. Kur të vejë ora, do t'ju them. Në ora 6 ju pres. Faleminderit.